kërkohet. Ministrëja e Bujësis ka nëzirë një udhëzim të datës 11 më të këti viti, të cilët i cili përcakton në se kush janë fermerët që mund përfitojnë nga skemat e, nga gjitha skemat e subvencionimit pa mështetis direkte të fermerëve dhe ka disa pikat veçanta sigurisht edhe për subvencionimin e karburantit. Sigurisht nga data 11 më dhjetë shkurë dherin datën 25, ka qenë më pak se 10 ditë ko, që fermerët ta ledzojnë të raport të gjatë, pra këtë udhëzim të gjatë të Ministrisë Bujësis, dhe një kosisht të plotsojnë dokumentacionin që u duhet pra nga data 25 shkur dhe në datën 30 mars tashmë, sepse ka ishën data uh, 25 mars e përsaktuar më herët për aplikimin e fermerëve. Që farë ndodhë? Uh, Te kudhëzimi i Ministrisë Bujësis thuet që aplikimi bëhet online direkt tek i Albania. Pra, në në parë në, në kaq në mund të bësh të, të parë ose pra, në ësht... një pamje të parë duket e thjeshtë. Dishka e thjeshtë, por në fakt janë procedurat burokratike, janë dokumentacioni që kërkohet për të aplikuar mm -hmm. m, ato që vështjesojnë punën e fermerit. Kjo edhe për shkak të asaj që tha dhe pak më parë kolegu Beharis se shumica e fermerve janë qytetarë të cilët nuk kanë ndoshta akses në internet, nuk kanë ndoshta le themi edhe kulturën apo mundësin për të pra informacionin po. e dur për të aplikuar në rrugë lethemi elektronike, ndaj i dhe dyrojnë të shkojnë tek pikat e aplikimit fizik për që bërën për andredorisë së bujësisë. Por, para se të shkojnë atje, pra gjithë ngërë që i shëndronë në një pik tjetër, tek zyrat e adises, pra e shërbimeve publike, ku një fermer i cili të ketë këtë status, pra të qurët fermer, duhet të ketë pa tjetër njiptin e fermerit. Dalemi me...